سمعي يرى والعين تسمع للورى قدمي تصفق. Karvani i femrës muslimane si një ndër eventet më të rëndësishme të organizuara nga shoqata kulturore Gruaja synon të sjellë më afër dhe të bashkojë traditat dhe kulturën e vendeve të ndryshme brenda trojeve shqiptare. Ky karvan, pas një udhëtimit të tetë gjatë dhe mbreslënës në trevat shqiptare, ka ndaluar në shumë qytete të rëndësishme të Shqipërisë dhe jashtë saj. Si piknisje, ka patur qytetin bregdetar të Durrësit për të vijuar më pas në Berat, Gjirokastër, Elbasan, Korçë, Tetovë, Prishtinë, Ulqinë, Shkodër. Kjo nisma, e cila inspiron për një bashkim shpirtëror kombëtar, u ideua nga një grup femrash muslimane, antare të shoqatës kulturore Gruaja, me në krye zonjën Ndriçime Zekaj. Realizimi i këtij projekti korri mjaft sukses. Tashmë, ai ka një traditë gjatë dhe mund të krahasohet me një koncert të vërtet festiv. Karvani i femrës muslimane përfshin në programacionin e tij ligjërime dhe kumtesa, recitime dhe shfaqje të gjalla poetike, ilahi dhe dram, të cilat në skemë një mish të ri profesionistësh, pa përjashtuar edhe momente targëtuese të lojrave dhe kuiceve të diturisë. Kërkoj veten ndër jetë, ku besimi na bashkon, por si zog i lënë të çerdhe, krahët hap e dritë kërkon. Jam dhe unë në një llogore, adhurimin belbëzoj, rëzoj shilte, rëzoj frone, kur Kuranin e shfletoj. Por si flutur rreth një lampe, kërkoj dritën, kërkoj jetën, kapem fort pas një spirance, e ndjek rrugën e së vërtetës. Unë jam pjesë e karvanit, që s'njeh lindje mes lëngimit, gur mbi gur në shpatë e mali, do mbjell farën e besimit. أن يستقي ظلم القسات وأن يباع ويشترى. Vajza dhe gra muslimane bëhen pjesë e turit të karvanit të femrës muslimane për të përhapur mesazhe paqësore të besimit islam e për të shprehur solidaritetin e tyre për njerëzit në nevojë, sepse një nga pjesët më interesante të kësaj veprimtarie është edhe prezantimi i sandukut të karvanit, ku secila prej pjesëmarrësve duron një vlerë monetare modeste, e cila i akordohet familjeve më të varfra të qytetit ku organizohet karvani. Ai nxjerr në pahë ndjenjën e solidaritetit dhe të humanizmit, mbështetjen dhe përkrahjen që duhet të bëjmë ndaj njëri tjetrit. Shoqata kulturore Gruaja ka synuar nëpërmjet këtij aktiviteti mbarkombëtar sensibilizimin e opinionit publik për vlerat që përcjell femra muslimane në ndërtimin e së ardhmes, ngritjen e vetëdijes së femrës muslimane konform standardeve bashkohore, në të njëjtën kohë duke i dhënë vendin që meriton krahaburrit në familje dhe shoqëri. Hapje me një diskutimi të lirë për synimet që ka Islami në drejtim të edukimit të familjes dhe shoqërisë, forcimin e personalitetit të femrës muslimane dhe korrigjimin e mendimeve të gabuara të lëshuara kohë pas kohe padrejtisht në adresë të saj, si dhe sensibilizimin e opinionit publik për në përkombjen që i bëhet dignitetit të femrës, duke u trafikuar si plaçke pa vlerë rrugëve të botës. Disa nga rezultatet e pritshme të karvanit të femrës muslimane janë njohja me gjendjen e femrës muslimane në treva të ndryshme shqiptare dhe shkëmbimi i eksperiencave mes tyre, përcaktimi i rolit që duhet të luajë gruaja në edukimin e brezave dhe sigurisë që i ofron ajo familjes, si dhe evidentimi i rasteve të abuzimit me karakterin e femrës shqiptare në përgjithësi dhe asaj muslimane në veçanti. Karvani do të vazhdoj rrugëtimin e ti edhe në qytetet të tjera shqiptare që e presin, pse jo, edhe në diaspor e në të gjitha vendet ku ka shqiptar. Ky aktivitet kulturor gjithë përfshirës synon ndërtimin e urave lidhse mes femrave muslimane të mbarë trojeve shqiptare, por edhe më gjerë, ne shpresojmë që ky aktivitet të sjellë në çdo qytet mesazhin e paqes, dashurisë dhe solidaritetit njerëzor.